Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kujt ja merr të mendja, soda e bukës bën mrekulli për flokët tuaj. Ja, si ta përdorni. Mund ta përdorim për të gatuar apo për të pastruar ose për trajtime të problemeve mjekësore. Por, a e kishe menduar ndonjëherë ta përdorje për flokët? Është e vërtet. Soda e bukës ka disa përfitime të pabesueshme për flokët tuaj. Mund ta përdorni në vend të shampos normale. Është një produkt krejt i sigurt dhe i shëndetshëm për flokët tuaj. Në qoftë se jeni skeptik, kontrolloni disa nga benefitet e përdorimit të sodës së bukës në flokët tuaj. Soda e bukës heq mbetjet. Soda e bukës do të ndihmojë të heqësh mbetjet e çdo produkti që ke përdorur për flokët, mbetjet e shampos, balsamit apo llakut dhe xhelit që mund të krijojnë yndyrë në flok. Soda e bukës gjithashtu është perfekte për të pastruar flokët. Heq klorin. Nëse ndjek noti në pishinë apo ujë në rubinet vjen me shumë klor, me siguri që e di se klori mundet të dëmtojë flokët. Madje mundet t'i ndërrojë edhe ngjyrën. Soda e bukës ndihmon në heqjen e klorit nga lëkura e kokës duke e mbrojtur atë nga dëmet. Favorizon rritjen e flokëve. Nëse flokët e tu janë të dëmtuar nga lyerjet e shpeshta apo substancat kimike, mund të kenë pengesa në rritjen e tyre. Soda e bukës është në gjendje të pastrojë flokët më mirë se shampo. Ta përdorësh për të eliminuar pistëllëkun mund të ndihmojë në rritjen e flokëve. Ja si të përdorësh sodën e bukës në flokët tuaj. Përzjeni sodën e bukës me ujë duke hedhur nga 1 deri në 3 lugë gjelle sodë në bazë të flokëve që ju keni. Sa më shumë flokë të keni, aq më shumë nevojë ju do të keni. Për flokë të gjata deri në shpatull përdorni 1 lugë gjelle sodë buke dhe 6 lugë ujë. Mund të përdorni sodën mbi flokë të lagur apo të thatë. Aplikojeni përzierjen më parë tek rrënjët dhe deri tek majat. Lëreni përzierjen mbi kokë për disa minuta dhe më pas shpëlajeni atë me ujë të bollshëm. Shpëlani flokët me përzierje të uthullës së mollës me ujë. Raporti në këtë rast duhet të jetë 1:4. Nëse dëshironi, shtoni 2 pika vaj esencial. Për të aplikuar miksimin me uthullën e mollës, keni kujdes kontaktin e kësaj të fundit me sytë, ndaj mbajeni kokën lart. Përdorni sodën e bukës për shëndetin e mirë më të flokëve, pasi dhe flokët janë një pjesë shumë e brishtë e trupit të njeriut, por edhe njëkohësisht shumë të rëndësishme për paraqitjen e jashtme. Ekspertët thonë se edhe shampot përmbajnë substanca të dëmshme, siç është sulfati, të cilat kanë një ndikim jo të fortë tek floku, por edhe në të gjithë organizmin në përgjithësi. Shëndeti i flokut është gjatë gjithë kohës nën kërcënim të ndotësve të jashtëm, por gjithashtu ndikohet fort edhe nga mungesa e ushqyesve tepër të rëndësishëm që merren vetëm nëpërmjet një regjimi të shëndetshëm. Për rrjedhoj, ekspertët këshillojnë aplikimin e produkteve natyrale për të mirëmbajtur kështu dhe për të ushqyer flokun tuaj. Një prej këtyre produkteve natyrale është soda e bukës. Kjo e fundit përdoret për pastrim, gatim, por edhe kundër disa sëmundjeve. Soda e bukës ofron përfitime vërtet të larmishme për shëndetin tuaj. Së pari, soda e bukës e pastron atë dhe i jep shkëlqim. Së dyti, ajo e bën flokun tuaj më të fortë dhe gjithashtu stimulon rritjen e tij. Soda e bukës gjithashtu rigjeneron flokët e dëmtuar duke i bërë ato që të jenë më të shëndetshëm dhe plot jetë. Për më tepër, soda e bukës nuk përmban asnjë kimikat të dëmshëm, ndonse përpara përdorimit njerëzit duhet të sigurohen që nuk janë alergjik ndaj saj. Si të përdorni sodën e bukës për shëndetin e flokut?
Soda e bukës duhet përzierë me ujin e pastër në një shishe qelçi ose plastike. Nëse ju dëshironi flokë të shkurtër, atëherë përzini një lugë gjelle me sodë buke dhe 3 lugë gjelle me ujë. Nëse floku juaj arrin deri tek supet, atëherë duhet të përdorni një gjysmë lugë gjelle me sodë buke me 6 lugë ujë. Sa më i gjatë të jetë floku, aq më shumë sodë buke mundet që të përdorni. Maskën ju mundet ta përdorni në flokë të lagur ose të thatë, duke e aplikuar atë që nga rrënja dhe deri tek majat. Mbajini maskën për disa minuta dhe më pas lajini kokën me ujë të vakët. Për shpëlarje ju mundet që të përdorni një tretësirë uthulle duke përzierë një lugë gjelle me uthull molle me 4 lugë gjelle ujë. Flokët janë shumë të rëndësishëm për çdo femër dhe shpesh për shkak të erës, diellit, ujit apo faktorëve të tjerë të jashtëm si ashtu edhe të brendshëm, flokët dëmtohen dhe njëkohësisht arrin të dobësohen dhe më pas të bien. Në këtë video, ne do t'ju sjellim disa maska të cilat kanë efekte të mrekullueshme për flokët dhe që janë tepër të lehta për të përgatitur në kushtet e shtëpisë. Maskë me avokado. Maska me avokado është perfekte për të kuruar flokët e thatë dhe të djegur, pasi ajo i jep flokëve butësi dhe shkëlqim. Ngrini në mikser një kokër avokado dhe përzjeni me gjysmë gotë qumësht, një lugë gjelle vaj ulliri ose një lugë gjelle vaj bajamesh. Aplikojeni më pas maskën në rrënjë të flokëve dhe më pas lajni pas 15 minutash. Maskë me vezë. Maska me vezë është tepër hidratuese për shëndetin e flokëve tuaj. Duke qenë se veza është e pastër me proteina, ajo ushqen në rrënjë dhe rri më këmbë flokët e dëmtuar apo të djegur, ndërkohë që vitamina B12 ndihmon në rritjen e flokëve të rinj. Gjithashtu ju duhet që të rrihni një të verdhë veze me 2 lugë gjelle vaj ulliri, një filxhan qumësht dhe një kokër limoni të shtrydhur. Aplikojeni maskën më pas në rrënjët tuaj të flokëve dhe shpëlajini me ujë të ftohtë pas 15 apo 20 minutash. Maskë me kos. Në qoftë se flokët tuaj kanë humbur gjallërinë nga ndotja e tepërt apo nga produktet kozmetike që ju përdorni për stilimin e flokëve, maska me kos atëherë është ideale për t'i dhënë flokëve tuaj atë shkëlqimin e munguar i cili mundet të ketë humbur prej disa kohësh. Mirë po, duhet të keni parasysh se të merrni një gjysmë filxhani kos dhe të filloni të masazhoni flokun me ngadalë. Lëreni maskën në flok për rreth 10 deri në 20 minuta dhe më pas shpëlajini atë siç bëni normalisht me shampon tuaj të zakonshme. Maskë me banane. Banani është e pasur me vitamina A edhe C, të cilat ndikojnë në përmirësimin e yndyrës në skalp. Për përgatitjen e maskës, ngrini 2 banane dhe përzjeni me një lugë gjelle vaj ulliri, një lugë gjelle vaj kokosi dhe një lugë gjelle mjaltë. Lëreni maskën në flok për 5 minuta dhe shpëlajini me ujë të vakët. Flokët tuaj do të shkëlqejnë dhe njëkohësisht do të zbuten shumë shpejt. Maskë me vaj arë kokosi. Vaj arës së kokosit është perfekte për flokët e dëmtuar apo për flokët e thatë. Për përgatitjen e maskës duhet të ruani proporcionin 2:1. Vaj kokosi dhe vaj ulliri sipas sasisë që ka nevojë flokët tuaj. Aplikojeni maskën dhe mbulojeni me një qese dushi për sa kohë ju të dëshironi. Më pas, lajni normalisht flokët me shampo dhe shpëlajni mirë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.